Përshëndetje fëmijë të dashur. Fillojmë mësimin edhe për sot. Në lëndën të ngjushtë tema krimbi i shkronjave. Matematik formon krimbin e shkronjave me forma rrethore. Rezultatet e të nxënit. Fëmia njeh të gjitha shkronjat e alfabetit, reciton vjershin e shkronjave sipas intonacionit të duhur, shkruan fjalët sipas modelit të dhënë. Dhe formon krimbin e shkronjave me forma rrethore. Çfarë shohim aty fëmijë? Shikojmë shkronjat e alfabetit të vendosura brenda librave. Ato janë plot 36 shkronja. Shkronjat formojnë fjalë dhe fjali të bukura që ne i përdorim çdo ditë. Ato lidhen me njëra tjetrën duke formuar alfabetin e gjuhës sonë shqipe. I lexojmë së bashku. A, B, C, C, D, D, E, A, F, G, G, H, I, J, K, L, L, M, N, Nj, O, P, Q, R, R, S, Sh, T, S, U, V, D, G, Y, Z, Z. Edhe ju do i lexoni në shtëpi mendimin e prindërve. Vjersha e shkronjave. Ne dimë nga një vjersh për secilën shkronjë fëmijë, kurse sot do të mësojmë një vjersh për të gjitha shkronjat së bashku. Ta lexojmë. Vjersha e shkronjave. Ne 36 motrat ju treguam gjithë shkronjat. Ju të vegjël, ne të vogla, ndonjëherë bëm dhe lotra. Ju mësuam në përvjersha, fjalë të reja e të thjeshta, abetaren flet më flet, tani e lexoni vet. Po në shkronjat kemi vlerë, për të gjithë librat e tjerë, në çdo libër që lexoni, diturinë ju e shtoni. Ajo ka shkallët e saj, lumë kush ngjitet gjerë në maj. Pra, kjo ishte vjersha e shkronjave fëmijë, që ju do e mësoni përmendësh dhe do ta recitoni me intonacionin e duhur. Shkruaj fjalët si modeli i dhënë. Aty janë dhënë disa fjalë së bashku me figurën përkatëse. Patatja, çanta, vapori, pema, flutura, makina dhe breshka. Ju do të shkruani emrin sipas modelit të dhënë. Shikojmë. Aty shfaqet një krim i cili është formuar me rrethorë. Por ju a e dini të vizatoni formë rrethore? Ne kemi mësuar të vizatojmë forma rrethore të mëdha dhe të vogla. Sot ne do të ndërtojmë një krim me forma rrethore. Por çfarë është krimi? Krimi është një gjallëse vogël që nuk ka kocka në trup. Është i gjatë dhe nuk ka këmbë për të lëvizur, ai jeton në tokë. Të shikojmë. Shkronjat e alfabetit janë të lidhura një nga një fëmijë, njëra mbas tjetrës, nga shkronja A deri tek shkronja Z. Vazhdojmë. Lidh me shigjet. Aty janë dhënë dy bashkësi, një bashkësi me shkronjat e mëdha të alfabetit, kurse tjetra me shkronjat e vogla të alfabetit. Ju do t'i lidhni me shigjet. Për shembull, shkronja L e madhe e alfabetit është e lidhur me shkronjën L të vogël të alfabetit. Shkronjën E do ta lidhim me shkronjën E. Shkronjën G do ta lidhim me shkronjën G dhe kështu me radhë. Si kjo bashkësi, ju do të formoni edhe bashkësi të tjera në shtëpi, duke u argëtuar dhe duke u zbavitur fëmijë. Fëmiju, përshëndes dhe faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim.